Qërë t'i gjimin. Ju morë më ju po, se jena mërzit për juve. Taher? Qka u bo, gru? Allah ile, a keqaj të dyrë gjema, a vesh mu go? Allah ile gjema me kome me kry. Qeqe, po qka dhe ishte jo Taher? Edhe këtu e ardhë më nga gjitha? E, qka deshti? Ju marrë, tha Bajagi, me këqyrë venin, shpijat, katunin. Bajagi, ko ka mërzit për neve, a? Taher, vala bol po bohë në marak për juve. Jo, bre gru, s'ki qa ka sa vetuhësh për ne. Jena mësuna. Pa qysho, Taher, po bohë në marak për juve, për ty e për djolin. Zemra, kur një ven nuk po më rren. O, mosu tot, oj gru, mosu tot, se po mdo këta shqyqymeti neve, po do me në harru krejt, se i ka ndalë dhe punë dhe matrona. I shola kur si bjen men për kur gjë, se përze ymir një ka hongër këti pupli. Taher, apo dijet kush e ka vro qatë farzëronin? Që besa, ka jërë po ma qanë mallin, ta mënë si kur sadek milici. Ta në sanët ki qef me ditë. Vala dhe ti bëli zërshim je për me dvedi qka, kur se nuk kalzon. Po qka me t'kalzoj, gru, se nuk di sanë për atë punë. Po, dhe po. Edhe aj bëllë hijen e erone kish posi nga një dreqit. Si për zgjolli, si për dekti, gjithë shirë nja kena po. Pa i që shkeq, ashtu i shkoj i hangër dreqi. Po me dvedë. A ka ku në farë herë qetit bukës se që besa ko gjaj mundu. Shqyrë që është buka, e pju bjen men valohi me orën shpe, se më duket mës me ka buka kur si shqit këthy. Ja, ja, mës mi hopë të mirat, se edhe për ty më bjen men, qysh jo? I shola, i shola. Ani puhime në sahura pe bëj buke në goti. Hajt, lumë shindurt, e une, dejt bëhët buka, po dalë pak të azemi. Ani, ani. Hajde, beq, hajde. O, zëtni? Pse si jenë mulliti? Pse e kem shirë ka qërët? O, vallohi, zëtni, veç me najtë me rujtë qakollën edhe gurët e mullinit, bodi hova. E pse ashtu? Nuk po ka punë, zëtni. Njeri lem nuk po vjen. E këta që i kanë prunë katun, a nuk po hangëshin buka? Vëllohi, këta po hangëshin veç buk në laritë, po... O beq, nuk jam të të morë veç bashku gjëq. A ty në zëtni, hyqymeti, veç milë të grytë po jubike, po që besa. Edhe kërkush dere në mullinit nuk e kanë shkilë. Ani pse sërëshe bre beq aty në mullin me fleqë aty krejtë, pse sërëshe? Nejse. Ako nejse në trej? Qka s'ka ose? More nejse në që se kom ni, se për që ta që m'kallzuve këta e mura vesh? Po, valla. Kom me t'kallzu diqka. Fëll. Po, s'po di qësh mja nise. S'po di qësh me thonë. Fëll, more beqka, po shko rrutu dhe fëll. Nuk u murvesh për zëronin, halo?
Kjo është punë që mas poku do të me t'interesu ty. Po, po, veç... E qka veç? Po tut na zëtni, mos po i silet na i taksirat shpistun. Pse? Ho, na shta po gaboj që po flasë. Veç thasht kalzoj, se na shta është ma mirë me ditë edhe ti. Fëllo beq, ka jetu i shkurrutull, fëll! Zotni, pu ma mermenja. Ramadani, ka gjesh në vrasjen e zëronit. Po! A po ta mermenja, dinaj sen ma shumë. Ju, sak nuk di kur gjon, veç menja pu ma mer. Beq! Mos duj me kryton! E pse po ta mermenja që Ramadani e ka vrasë zëronit? Se aj kur nuk e ka hek i dhënimin që e ka pas rej djalin. Edhe tjetra. Bash qa dit që u vrasë zëronit. Qa dit Ramadani nuk o kom pun hiq. As në ora. Po që... E ku e gjete bashkë që tash me m'kallëzu? Se tron men bashkë që tash? E, zëtni, që tash mu ka mush menja, bashkë aj është. Beq, nga që ka po të thëmë, mu mi the këto fjollë, e mos ja thu kujma, a mure vesh? U bon, zëtni, vesh thash, nashta ma mirë është me t'kallëzu dhe ty. Se me konë edhe ti pregadit, për gjithë shka. A ki edhe najsen me m'kallzua, beq? Ju, njëherë, ku gjo nuk kam zëti. Ani, pra, me roti me pun tua, se unë e mirëna me këtu pun. Jo, puti. O, Azemo! Azem! Pat? Hajde, hajde hina mrena. O, ju, Azem, se s'pom rrihet as mrena, as jashtë. Pa qysh pre pat i horë në borë dhe s'po hin mrena. Pi marrë do shko ma proa, një pus të apë unë gjemë s'tu në rrihet. Hiq, Azem, kur gjë, se to ka hava o pëm qënë. Qka ki jo, bat, jam? Qka po i munën me atë ka qënë? E jemar, Azem, kesh ka hmenoj për Ramadanin. E kum ditë sa i njeri është orre fort e nuk thehet kalaj. A peshe, as një fjallë nuk dollë pe ti. Po, bre, batëves, halo, po vazhdon me punuar gati zime, saj. Jo, bre, batës, jo. Ska që ka bëna zëmë, se i ka senet hëllë. Thmin duhet me i majdi qysh. Po, sa e di unë halo, dredhi kuj si ka bojni. Ka vakt, halaj, ka vakt. Edhe jam i sigurt se kur s'ka me fol. E me kon beqa po. Aj kërk këput është si me kon i gjemës. Valoj mërbac me thonë drejt, valë fort jam pas mërzit kur në largun për i katuni. Po masi nuk e kena gjemën ma... Besa, heq mos rish lirë për kitë punë. Bac, nuk të mora vesh bash mirë. Azem, që shpeshohun e qpejt, kena mi pas edhe gjemen, edhe zanunin nga të neve. Ju isha Allah, bat. Po kush t'kallëzoj? Unë po t'kallëzoj, Azem. Qese e përcolla gjemen? Po ku keja i nga ndresit? Më shpitem, në bërtem. Po qka dojke, more? He, qka dojke. Bajagi tha, dojna me lëshu dhe na katunin se s'po munu me najt pa juve. Tengin e ndresit. Ai gjithmonë ka pos mark në pasunie, ka pos mark në tukë, e krejt. Ty janë njës 5 orës mullinit. E krejt atë orat, katunit jenë me të shkret, ai quhet e lëshën edhe vjen këtu. Azem, mu me mërmenja se dora e pushtetit është këtu. Kam i prun këtu, me na përcjell neve qka po bojmë edhe ka po shkuj. E jo bre që nuk o shkru me pështu pe tyne. A di që më tha gjema? Qka tha u bat? E zës dita ishbo. Kret katunin tha e kanë mush sërb,
e Crna Gora. Bac, bre. Kjo është me aronë se deka, o bat. Emër, vla. Sa të rënojmë ke me ni e me pa kësa farë maskarlaqesh. E mozë ma keq. Azem, eca se ven i ven nuk është kam zinët. Bob. Shmend. Ka kebën bje? Dolla pak së të në këtë katunin e ri u shëtita. Një shëk i ju të e mëria, ta që e që të plesë. Në tanë këtë mërzi, një punë e mirë. Rënafë shëkofshë gjithmonë në plisi junë. Po më rrinë mirë. Mirë, po të rrinë, Bob. E po ishë më shnetë. Më rritë nera dhe e më rrisë. Oj, dada Fatime. O, oh, hajde, hajde. A e ljubë? Jo, bo ka pak, do bo kështë të bo. Edhaj Tahiri ku shkën të azemi, zdo më këthy. Po që shjeti? Mirë do të mirja. A jetja u shute dojtë, me ta vetë, ta shvit shë pak. Alla, bëllë mirja pas ke bo. Hajde, a po më gjesh e ta bi edhe një tas ta omel sa hura. Jo i do, dio, s'pu du kur gjo. Hajde, ullu, ti su ne marë edhe një shkam edhe ullu më bashkë. Ullu. Ane, ullu. Alla i lehon me dve diqka. Po i do t'fall, qka ashtu? Diqka bre burat fart, po rinë mëral, të hecë po flasin. Aja dhe kështu s'kan full ma për pora, po qëta është ma heqë diqka, hecë sa s'po bojnë. E, mu i do t'. Paja ata janë mërzitë sikur na. Që në largu mu i do t'pri katunit. Nuk e kanë kolaj. Vili burat, njërës e gjak e ndirë në të tuka në të kula. Jo, valla qashtë. Po dhe djemë, më jenë ma ndryshe. Vesh kur pishëm, shef, diqka po flosin. Zënë s'po marrë vesh. Ojdojtë. Hyqimeti u halako diqka këtë fundit. Bili prej se uvraj zoran milici. Po edhe të mostrata ojdojtë janë të botë mboja në sheher. Mëre qaj që e ka vrau milicin, halali koft e dora i lumë. Se bale shumë zulumën e ka boknej. Po... Qatu demonstrata, s'po marrë vesh, qka janë atu? Demonstrata, dot. Po plejan që ujën dollë në rrugë, e po i lypin do drejta atu në mëna i njuftë. Flamurin, dot, me përdur lirë shumë edhe na. Edhe do sene tjera, si kur ata tjerë shikan, që si sene janë, dot. Valla, bëllë punë të rauna, ka kanë e hisë po marrë vesh. Vë që shola, djemë tu nuk shkujnë atje. Se ishti në burgë e kanë më kolë, pështë atje. Edhe ata djemë që dolin demonstrata, janë djemë të nona, vojta të Fatime? Po, janë, po... Sot gjithë kësh pekon dirë të në vetë. Qka me bo? Kur gjo nuk është ka lajdot. Edhe, besa pa u dirë nashta edhe gjak, nuk bëhet kur gjofi. Kur una zëtë, mos e përmen gjaku në i bi, se diti qka është lufta e gazipi, i shola kur nuk bëva ki. I shola, mu i doti, i shola. Qa ke bo për drejku i doti? E valla, i do pasole, kum shti, ku që ma qiten men. A di qka, rriti qëtu, e sa hura po shkoj për maroj pasullin, pja qest, do bi ber e një kip. Ju dot, nga, vish nëse ki nevojnë e seme ndi mu. Ju, valla, po re maj harre? Ju, se dhe unë i kam do pu mi kry i dot. Ti kry ato e që qërë që i mirë. Ani, ani, doko. Haj, dot. E bof shajt, u bof net që ki. Thank you.
Po, zotni. Ramadan. Ja paske si timin lulles. Sha zotë shë e mirë kja? Po pse mës mja si të dan? Lula jam. Dohoni jam. Oni, oni. Nasi ki mundësit. Qka bonet i sot? Vëllohë, kur gjo? Të punu që është si të naherat. Jo, bashkë si të naherat, jo. Se ka njëherë po din edhe mi ikë punës. Vëllohë, brezët ni, peq që i morë me punu të ti. Kur besh punës nuk i kam bo. I shola nuk ti ka mu zhvesh na i kosh. Dan. Ti e din fort mirë se une nuk i ngoj holku në qka fullin. Po nejse, kjo është pun tjetër, se do shta me të vejt diqka. Qka është? A mujtë me morë vesh në i sen për zëronin. Kush ka mujtë me kunaj që e ka vro? Ju e që besa, sen s'ku morë vesh. O, Ramadan, ti nuk i e si beqa. Ti edhe me di diqka nuk kalzan. Që besë më në zëtëni, me pas morë vesh, ti e i pori që ti kësha kalzu. A ditë që u vro zëroni, ti nuk je konë kësajde. Zëtëni. Ngo Ramadan, aj që ka vro zëronin, i këtu i dhëtë me konë, për që ata dhe ja po shërën kretë katuni. Në kam pas shko menja ty. Kërku nuk o të më shku menja. Ama jam të menu që është mirë me gjithë se kush është taj. Zëtëni, këtu jem pun të qimetit, nuk jenë të unat. Në godan që ka pëtë thëmë. Kush munuhet me dhejës zjam shpitem? Kollet vetëm të, a mure vesh? Nuk e di për kënë e ki fjollën, zëtëni. Ngo Ramadan. Oshtë një interesin të me ditë fort kush e ka vrozëronin. E ko gjë do ullë për më qëjnë të ti. Zëtëni, a ma unë i të këftë mësë mërë në qofë pa hakë. Gjithë qka është në dërën tëme. A mërë e vështë.